pra The Votën që u zhvillua në kuvend, tash do e sillim edhe tek shikuesit e emisionit frontal. Siç e pajtë anuat edhe ju, në ofër meje kam deputetin nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, njëherësh edhe antar i Komisionit për çështjet të sigurisë dhe mbrojtjes, zotin Nisan Berisha, me cilin do të diskutojmë për situatën e tensionuar në Ukrainë. Zotin Berisha, fillimisht faleminderit për kohën. Faleminderit edhe ju, për mundësinë. Atëre, po më djetë që presidenti Rusis Vladimir Putin një pavarësi në dy rajoneve separatisteve në Ukrajinë. Si e po të këtë nxarit gjithashtu edhe futje në trupave ruse në teritorin Ukrajinës? Shëve, ka qenë një situatë që ditëve të kaluara ka të rëguar se do të përcipitoj deri këtu, nuk është pritur dhe prapë dhe sot nuk presë se do tjetë një sulm i karakterit konvencional klasik, por thjesht është një realizim i objektivave të cilat presidenti Putin i ka shfaqur shumë kohë më parë. Ai e ka deklaruar hapur paknasinë e tij me shpërbërjen e BRSS-s, formën si është shpërbërë. Mirë, por nëse i referohemi mënyrës si është shpërbërë BRSS-ja dhe faktit se në të gjitha republikat përrreth Rusisë ekziston popull rus, atër kjo të regon se kjo ka qenë një strategji e programuar që në atë preju, dhe këto komuniteti rus që mbahet në për këto republika, mera këtë ras në Ukrajin, po përdoret për t'i destabilizuar dhe për t'i eskaluar situatet direkt tu edhe ku eskaloj. Nëse shofim si në tërsi problemin e Ukrajinës, atër historiku i saj ngre shumë pik pytje, që nga shpërbëja kësaj, marvesha Minskit e 14 dhe mos batimi i saj, marvesha për qermatosin e Ukrajinës nga armët bërtamore dhe isa rukës Rusia që në viku vitare në banë në Bukuresh, ku ishte kjo në Rumani, që ishte një hapi gabur, mos zbatimi dhe ati projektit që ishte Abrami, ka shumë hapa politikë që në bërë njërën e gabur, djerë me tash, edhe normal se kjo është konsekvenca e gjitha këtyre. Edhe qëndrimi i përëndimit, edhe i NATO-s, edhe aleatëve të saj, edhe shëbehave, nuk ka qenë në atë masën e dur sa Rusia ta kuptoj mesazhin qartë, se zguxon të shkon të eskaloj deri te një konflikt armatosur, edhe si duket ka përdor një metod taktike më të mençur dhe vetë Rusia, duke i nëzitur rost brenda territorit e Ukrajinës, që ata të shpallin një autonomi territorialet vetën, edhe tani po shkojnë drejt të saj intensifikimit edhe formësimit të kësaj. Unë mendoj se Rusia tani do të përballet me sankcionet e përëndimit dhe këto sankcionet do të shkojnë çdo ditë më shumë varësisht prej negociatave dhe deri ku shkohet në cenimin ose jo të integritetit territorial të Ukrajinës përmes këtyre dy territoreve që u deklaruan autonome, edhe shkolla e rritjes së sankcioneve dhe të shkojnë proporcional me tu. Sankcionet Rusia dhe ka përvu për para. Na maj me emë në Rusi në vitën 19, kërë ushtarët e saj ljëpshin cigare rrugve, pra nuk do të mundet me i përbalu, nuk është vend i fuqishëm ekonomik, është vend që fuqin ekonomike e bazën në shifra, në deklarata të tipit diktatorial, që duhet i përmbahat se cili. Unë mendoj se vetë presidenti Putin, po më theks ministri jashtë, më Lavrov që ka qenë një diplomat i fuqishëm, janë një krizë edhe moral, edhe si që i këtë vetën. Tash pas aktit që ndodhi dje dhe pas sankcioneve që pritet me i marrë Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimi Evropian kashi Rusisë, a pritni ju për shkallëzim të situatës deri në një konflikt armatosur në territorin e Ukrainës? Nuk besoj se duhet lejojnë deri këtu të shkojnë. Ne dim se fuqit ushtarake si Shëbat, Mbretëria Bashkuar, Kanadoja e tjera kanë investuar në ushtrinë ukrainase, i kanë instruktor të brenda dhe nuk besoj se do të lejojnë ndonjë invazion për masave dhe as Rusia zguzon të lëshojnë diçka të tillë, por do të mundohen kështu ta mbajnë problem e Ukrainën përmes këtyre dy territore autonome që veç i kanë kriju brenda territorit të Ukrainës. Kurse shtetet e përëndimit kanë obligim në mbështetjen e Ukrainës që të mbijetoj si shtet mos nënshtrohet represionit rus për shkak të interesave të NATO-s se ta shtrijë premetrin e sigurisë në të gjithë territorin dhe në mbar botën. Ukraina me këto gjepa që po i krijon, se nuk do të thotë se shkon deri te marrja e territorit, është një diçka e parritshme, po mundohet ta krijojë një zonë sigurie, një tampon sigurie nga shtrirja e NATO-s, e cila ka mbrin kufijtë saj pothuajse në gjitha drejtimet. Tash kjo situatë e tensionuar në Ukrainë, a mundet me ndiku në ndonjë formë edhe në Kosovë, të e marë parasysh se presidenti i Rusisë Putin
po përgatitet me dërgu një, si më thonë, emisor special për Ballkanin. Këto janë politika panslaviste të njohur tashmë. Çdo veprim i tyre është natyrë njohur të veprimit politik panslav që përfshin që nga Serbia deri në Rusi. Rusia është munduar të harrojë prezencën e saj në Ballkan me të vetmin aty që i ka mbetur tash Serbia, por Kosova dhe territori i Ukrainës dhe zhvillimi në Ukrainë nuk kanë asnjë lloj ngjashmërie. Kosova është një territor krejt ndryshe, ka një status njohur ndërkombëtarisht. Pretendimet serbe për gjëja për ta mbajtur veten aktiv në çështjen e Kosovës përmes Serbisë janë pretendime përpjekjet e fundit, do të thonë ato hapat e fundit për të treguar se un po tregoj për kujdes ndaj një satelitit vetë siç e ka Serbinë. Mirë, po Serbia do të jetë në pozicionin më të vështirë tani për gjykimin tim, sepse me automatizëm sapo ti vendosen sanksionet duhet të përcaktohet a do të mbetet e lidhur për Rusinë apo do të kthehet perëndimit. Dhe nëse mbetet e lidhur për Rusinë do të psoj të njëjtat sanksione dhe masa që pson Rusia. Dhe Serbia nuk është shtet që më i përballon tu, as më tepër se ka urrëtie me gjitha shtetet e rajonit, edhe Bashkimit Evropian, heq Kinën në Rusinë që i ka lart, edhe këto shtete që sinjorin Kosovën kanë problemet e tyre të brendshme, jo pse janë alat Serbisë. Serbia do të jetë në një pozicion edhe më të vështirë. E ka në synim, e mendon, e planifikon gjithmonë të realizojë të njëjtën politikë dhe veprim qoftë ushtarak në teren, siç bëri Rusia me Ukrainën, por edhe kjo përmes serbëve lokal. Mirë, po na duhet t'ja kujtojmë në vazhdimsi shtatorin 2021 dhe kur pretendojmë me aeroplane me diplomat rusë të shfaqen kufit e Kosovës, në kufit për te Kosovë u shfaqen uniforma amerikane. Me këtë duhet ta përçojmë mesazhin se Kosova është një produkt i gjithë gjithë Amerikanën në rajon dhe nuk mund të ketë eskalimet të tila. Kjo duhet të mobilizoj klasën politike në Kosovë, që sa ma shumë ti përkushtohet objektivave të vendosura, qofë si qeveri, qofë si marveshje e Washingtonit. Dialogu është një proces që duhet shtyrë dhe duhet përmbyllet, është në interesin jetik të Kosovës, ta përmbyllim dhe me këtë ta përmbyllim edhe marveshjen finale me Serbinë. Po, është folë ditëve të fundit se ka edhe mercenarë nga Kosova që kanë më shku në Ukrajinë, ju bashkangjit në një konfliktit më në shumë atje. Ju si ishtë luftarak, që është në këjto? Kjo është gjuha tipike e qarqeve serbe, qyqarë që vajtojnë dhe që munduon tashti të justifikohen. Na nuk kem nevoj të involvohemi në Ukrajinë. Në Ukrajinë janë forcat amerikane, kanadeze, britanike dhe shumë as pak së është e nevojshme që shqiptarët preokupohen për një luftë ose një përballit madhe me rost në Ukrajinë. Në fakt, dua ta them pak edhe në njërë tendencioze, gjatë luftës në Kosovë, Rusia ka dërguar mercenar. Përball me në koshar ka nërë 600 trupa ruse dhe gjithë kanë pësuar. Jenë vrarë kapiten të oficer aktiv të forcave ruse. Dhe një përballje me shqiptarë për Rusinë e ka marrë njëherë leksionin vitin 99. Por tash e ka përballjen prapë me të njëjtit kundërshtar, NATO-n dhe luftarë që luftojnë për lirinë e vendit vetë e që janë populli i Ukrainës. Kurse nga Kosova nuk besoj dhe nuk do të duaj të kishte një tendencë tillë sepse nuk është arsyeshme. Po atëherë kemi një pyetje nga studio nga zotëri Arsim Lanin. Studio? Gjendja se planifikohet ta pyes pikërisht për pjesëmarrjen e kosovarëve në luftën në Ukrainë, luftën e mundshme, nëse mund të ndodhë. Pak a shumë edhe përgjigjen, po më gjatë po insistoj ta pyes zotin Berisha në cilësinë e ushtarakut. Nëse nuk do të kishte pas pengesa ligjore siç kanë realisht kosovarët me ligj, pra e kanë të ndaluar të marrin pjesë në luftrat e huaja, do të shkonte zoti Berisha që të përballet edhe një herë me ushtarët rusë si në koshare? Po, atër pyetja zotrit Lani është nëse nuk do të kishte pengesa ligjore do të shkonit përsëri në Ukrainë për të përballur me ushtarët rusë? Sa herë të cënohet çdo plan tokë shqiptare, unë do të jem aty jo kundër rusëve, por kundër krejt kush e cënon. Kurse në Ukrainë nuk kisha pretenduar asnjëherë me shku, sepse unë jam i bindur se populli i Ukrainës do të fitojë me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtarë. Dhe një diçka të fundit që duhet ta them se më kujtua tani, është edhe fakti se na edhe sot e patëm si temë debati që është rëdhën në kryetari kuvendit zoti Hoxha, ishë ministri jashtëm, por edhe nga Komisioni për Politikë jashtëm u shtrua njëta temë, u nxit si debat, edhe po më duket se ka një konsensus që ne të jemi në unison
me veprimet dhe politiken e Shtetet Bashkuara të Amerikës në raport me këtë konflikt. Prandaj edhe ne do të bashkëngjitemi çdo çndrimi që do të marrin Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkia Ndërkombëtare ndaj këtij konflikti dhe ndaj Rusisë agresore në që cënon integritetin dhe suverenitetin e Ukrainës.